Strukturat policore të drejtorisë vendore në Durrës dhe komisariatet në varësi të saj kanë organizuar kontrole të befasishme për kapjen e personave në kërkim, të atyre që qarkullojnë me armë zjarri e lëndë narkotike apo që kryejnë vjedhje banesash e lokale. Si rezultati kontrolleve të befasishme, në Durrës është vënë në pranga një shtetas që trafikonte municione luftarake, një tjetër për një seri vjedhjesh në banesa e lokale, ndërsa në Kruj është kapur një person në kërkim për kultivim të bimve narkotike. Shërbimet e komisariatit të policisë në Durrës në vijim të punës për parandalimin dhe goditjen e paligjshmërisë kanë vijuar me kontrole të befasishme, me pika të lëvizshme, me afate të ndryshme kohore. Si rezultati kontroleve, shërbimet e policisë në lagje me numër 17, që atë kontroli të ushtruar në një mjet taksi, në të cilin ishte pasagjer shtetasi me inicialet M.S., kanë gjetur në çantën e tij 2 granata dore, 4 kapsola detonatore, 491 gram lëndë eksplozive e dyshuar si C4 dhe 490 fishek ushtarak. Në vijim të veprimeve, u arrestuar në flagrancë për veprën penale, prodhim dhe mbajtje pa leje e armëve e municioneve luftarake, shtetasi me inicialet M.S., 55 vjeç banues në Shkodër. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Durrës në vijim të punës për parandalimin e vjedhjeve, zbardhjen e atyre të ndodhura më parë, kapjen dhe vënjen përpara përgjegjësisë ligjore të autorëve në kuadër të operacionit të koduar përsëritësi, kapën dhe arrestuar në flagrancë shtetasin me inicialet I.M., 50 vjeç banues në Durrës, I dënuar më parë për vjedhje. Ky shtetas u arrestua në flagrancë pasi gjatë orëve të para të mëngjesit u konstatua nga shërbimet e policisë duke vjedhur një shumë parash dhe sende personale në mjetin e parkuar në rrugë. Në vijim të veprimeve rezultoi se ky shtetas është autori dyshuar i vjedhjeve dhe sendeve të ndryshe personale në 3 automjete të ndryshme gjatë muajit qershor. Materialet e këtyre çështjeve i kaluan organit të akuzës në Durrës për veprime të mëtejshme.